dhe një produkt që unë e kam marrë me vete që nuk e kam hapur akoma, por është në këtë pakon e dobësimit të Vanketos, është zëvendësuesi i sheqerit. Është organik, unë nuk e kam hapur akoma sepse unë nuk e përdor sheqerin në përgjithësi, domethënë s'më ndodh kur që ku diun, të kem nevojë për sheqer, po e mora më shumë për mamën edhe për babën sepse do ju alë këtu. Është shumë i mirë për diabetik. Përveç kësaj, për sidomos për njerëzit që duan të humbin peshë, po nuk munden ta pinë kafen, çajin pa sheqer ose gatuajn, ku diun, pancakes, ëmbëlsira, në vend të sheqerit mund të përdorin këtë zëvendësuesin e Vanketos, mënyrë shumë e mirë për ta zëvendësuar sheqerin. Kjo është pako e dobësimit e Vanketos, provojeni.